Parashevia ka thënë që unë kam një zë të tmerrshëm, apo jo? S'është e vërtetë, ai. Po e kam të tmerrshëm i. Ti u përlote më shumë se sa Enver Hoxha në festivalin e Gjirokastrës. Me këmbë krasa. Shiko, zërin e kam të tmerrshëm, përlotemi po. U kënaqëm sot, ka qenë një natë speciale, apo Po jo? ata që këndojnë nga shpirti nuk kanë nevojë të kenë zë, i dashur Eltoni. Vërtet? Po. Je shumë e mirë. Mona. Na kish marrë malli. Happy birthday. Na kish marrë malli. Po, Se do ikja në plazh unë. Ke qenë në plazh, je nxirë. Po si më lejove ti kjo në plazh? Po kishe shumë nevojë që të pushoje, se ke shumë sfilata mode që do të vinë. Po në Shqipëri do shkojmë ne të dyja më? Ishalla kismet e bëftë Zoti. Po kur mund të shkojmë? Kur ta bëj Zoti kismet. Ta bëj Zoti kismet thua? Absolutisht. Ashtu mendoj edhe unë, kur ta bëj Zoti kismet. Kjo është jeta jonë tani, ecim bashk, shkojmë nga shtëpia në shtëpi me Monën.